është televizioni është shumë i mrekullueshëm. Shumë urime për emisionin, se seriozisht kena pas nevoj për një emision shqiptarë në Suedi, kena pas nevoj. Edhe jemi shumë shqiptarë, kështu që mendoj që nëse, të më thonë, nëse mbledhëm bashkë, kontribuojmë gjithë bashku, mendoj që kena mi arritë shumë me këtë emision. Nuk është e para herë që jem këtë, jem kohën edhe në kërë keni hapë programin, po është në atësi me pas një program që imunëm me folë Shqip me njënë tjetërin edhe me transmitu vetëm në gjuhë Shqipe për krejtë Shqiptarë në Suedije, jashtë Suedije. Në iftoj krejtë Shqiptarëve që janë Suedije krejtë botën, me mujtë me bo njëti cënë se une edhe nashta ma mirë. Televizionin Albse në Suedi e shoh si një arrit, ka arritur në shumë të madhe, një mass medium që na ka munguar që sa kohë, sepse na përveç lajmeve që kemi pas për mes Radio Suedeze ditarin një kohë shumë më përpara, nuk kemi pas qasje në televizion tonin ose në radio konkret, e kështu matë madhe pak më verë në mi. Besoj që këtë televizion do të jetë një urë komunikimi edhe në mes shoqatave tjera, sepse për mes kanalit tuaj, sigurisht që do të bëhet një informim më i madhë, më i gjithanshëm për aktivitetet kulturore shoqatave të ndryshme. Do më thonë, do të jetë një tavolin, do të jetë një tryz ose një sofër e bashkimit të gjitha shqiptareve, të gjitha shoqatave kulturore shqiptare, por edhe të asociacioneve tjera, duke besuar se edhe informacionet nga ambasada e Shqipërisë dhe Kosovës, edhe nga institucionet tjera, nga bashkësit tjera, por edhe nga rjeti i biznesit do të jenë më të mëdhaja, sepse ky kanal televiziv sigurisht që do të përcjellë informacione, mesazhe, njohuri të reja për gjithë atë punë pozitive që do të bëhet edhe që po bëhet në Suedi. Ju faleminderit për ftesë dhe ju dëshiroj suksese në punën e juaj. Të krijosh një televizion nuk është lehtë. Mua shpeshherë kam pas kërkesa nga miqtë e mi, nga partnerët e mi që kanë sot media dhe i shoh çfarë vështirësie ka media dhe unë rrëtë parë herë të uroj suksese dhe të falenderoj për inisiativën që ke marë, pasi kjo inisiativa shumë e vështirë dhe kjo inisiativë, unë të thashë në duke që parë që i 5.000 lekë shmi dha një fëmije është ndërë dhe mirënjohje, dhe kjo është një humanizm që ti i banë kombit shqiptarë. Që të qosh nga Suedia, dhe vishë ma është një intervjis dhe si unë do të marë shumë të tjerë, dhe me që në gjova, sa po i keni filluar dhe vështirësit financiare janë shumë të mëdha dhe ti, pra është një kontribut shumë me madhë, se saj kontribut që mund të banjo në para ndaj familje nevoj, për asyjo se fjala është gjithë shka, ne edhim se shtypi është pushteti i katërt, dhe ti me këtë media i ban një hon Shqipëris, Kosovës, pjesës Macedonisë, Malizi, është një vlerë shumë e madhe që ti ban për popullin tatë. Dhe të urej suksese, të meteshme, dhe besoj që se shpeti ndofta të takohemi dhe në Suedi. Në vërtet në fillim është deshte që uroj edhe për këtë inisiativë që e keni marë. Unë besoj që është një gjë shumë pozitive që ka ndodhë në komunitetin shqiptarë në Suedi. Besoj që gjatë gjithë këtyre aktiviteteve që unë i kom pas edhe si kryetari i këshillit të arsimtarëve shqiptarë, edhe aktiviteteve me kuizët dhe me seminarit, gjithëherë kemi pas probleme që të ato aktivitetet të ati pasqyrojmë në opinion, në media, në tjerë, pra gjithëherë kemi pas shumë probleme, si kur të kishtë egzistuar, pra televizionë juaj në atë kohë sigurisht se do të ishte shumë më lehtë për ne, dhe për këtë unë gëzohem shumë që tani do thot ekziston një televizion i shqiptarëve i cili sigurisht si detyrë parësore e ka dhe përsjellën aktivitetet të ndryshme që do të mbahen nga shqiptarët në Suedi. Unë vetëm ju uroj suksese dhe besoj dhe jam mjaft i bindur që do të keni sukses, sepse në Suedi ka kështu janë një numër i madh i shoqatave të ndryshme, aktiviteteve të ndryshme,
aktivitete shumë të shkollore dhe besoj që vazhdimisht do t'jeni ju ata që do t'i pasqyroni në për media ato aktivitete. Me thot drejtën sa u futa këtu në studio u rënqetha nga gëzimi. Prap këto emisione po vazhdojnë djenë, është një gjo jashtëzakonisht e mirë, u lumët dhe u priftë mbarë. Dhe shpresoj që edhe ne të gjejmë forcë të ndihmojmë, të mbështesim në forma të ndryshme. Faleminderit Qesha. Faleminderit. Pra, shikues të nderuar, këtu ndahemi bashkë, por sonte do ndahemi pak më ndryshe.